Po mirë, si po bie konsumi kur kursimet e vogla, kursimet e vogla sot në banka janë më lartë se që kanë qënë ndojërë tjetër. Si po bie? Dhe po flasë për kursime e njerëzit zakonshëm, nuk po flasë për kontot e si për marë zëtë ndëj. Ku bazohen të? Pastaj, vjen dhe thua, tunelit logaras është dëmë ekonomikë. Po si? Mbi që bazë? Se vendose zotria jote që çmimi këtu, se këto çmime dhe rrugëve në fakt nuk ke treguar se dhe i kupton. E ke treguar që me çmimet e rrugëve ke pas një raport shumë më të shtrëmbër se sa me aritmetikën. Dhe, në ndërkohë, nëse reformojmë shifrave, ka një ndryshim të madh, shumë, midis çmimit të kontratës dhe përfundimit punimeve për kontratat që bënit ju, ku është arritur në rekorde botërore që një rrugë të kapërcej më shumë se dy fish fondi limit. Ndërkohë që sot po të njoftoj se nuk e informuar se plaka e gramafonit është regjistruar në 2013, të pak të prodhoj plak 3, prodhoj një plak 3, futi ca melodi 3, se u bëj një avaz që në 2013. A shmëte vërë tani, tani të duhet një plak e re pa tjetër. Se la voce del padrone ka ikë ke foltoria, tani ka ngellë vetëm la voce pa padrone. Bëj plak tjetër të pak dëmë. Ligji i ri, pikrish për të shmangur ato abuzime të mërshme që janë bërë në të shkuar me gjoja të shmimin më tullet, ka përcaktuar se të shmimi ka vetëm 50%. 50% tjede janë gjitha garancit e nevërshme që a i që e merë mos vitë thot, hajde më shtoni këtu, më shtoni atje, si që bëndë me ju, shto uje, shto mjë, shto uje, shto mjë. Me gjitha të puna juaj. Se do blenë drona? Jo, do blenë drona, do qëjmë dhe satelit në orbit. Qeshni. Kur të shikoni satelitet Shqipëria në orbit, dhe jo në mandatin tjetër, në vitin tjetër, satelit, Albania 1, Albania 2, në orbit, do të qëjmë dhe ato, po, sepse për ne, këtë vënd nuk është toke zanun, dhe zhvillimi nuk është që 7 mrekulli pati bota dhe 8 e solet ju, që si shtha i foltores, bëtë mundur ndërtimin e parë paleje të një qytetit të.